Përshëndetje miq, po takohemi përsëri bashk. Jam unë Lola me emisionin tuaj tashmë të preferuar VIP Dado. Sot kemi shumë surpriza, jo vetëm për ju, por edhe për mikeshën time, të cilën e kam ftuar për të pirë një kafe bashk dhe nuk ja ka idenë fare që do të jetë në rolin e një dadoje. Bëhet fjalë pra për Soni Malaj, një artiste shumë e dashur për të gjithë ne. Dhe sfida që do i bëj sot unë Sonit është sepse ajo do përkujdeset për dy djem që janë super energjik. Siç e dim, Soni është mami i një vajze dhe zakonisht vajzat janë më të urtë se djemt. Tani është koha çuna që ju të largoheni, sepse un po pres Sonin që të vi dhe dua të rrini në distancë që të xhirojmë gjithë momentin se si do reagoj Soni kur të më takoj. Pra sot ne nuk jemi shoqe. Soni do të jetë në rolin e një dadoje. Hajde Soni. Erdha. Ke shumë që pretëm. Jo. Përse? Ti gjithmonë një në kohë. Je shumë e sartë. Këtë virtyt e kemi njësoj, që dhe dyja. Si ke qënë? Mendova se do ishte ftohtë sot, që nga një vapë të mërshme. E kishte vënë shi, po na mori koha e mirë për fat. Po pra, unë nuk habita që ma le këtu njerë. Se ta shumë... Jo, e dija. Po, e di ndonjëherë siç janë njerëzit, ashtu ndodhe dita dhe energji. Për zotin jemi me fat. Je për të pirë apo për të ngrënë? Për të pirë se jam për fotoshooting. Një lëng portokalli, lutem. Edhe mua një saj. Ke fotoshooting sot? Fotoshooting. Prandaj e bër kaq e bukur ti. Po e bukur je, po që e bër shumë e veçantë. Për çfarë ke këtë fotoshooting? Për çfarë do i bësh? Kam një cover magazine tani edhe po kisha me qef. Edhe ta bëja edhe plus kisha shumë kohë që po e shtyja. E me projektet muzikore që na thua një gjë? Mirë je, do me thëmë, po thjesht ne të ngopemi kur me ty, kjo është ideja. Mendova mos sa shu, disha të fisë në bilese edhe për ato... Faleminderit. Për ato që biseduam në Prishtinë. Më thonë, ja VIP Dado. E, sukses, e kur e filloni ju vetë? E ka filluar, do me thënë, po, emisioni pari ishte, edhe i dyti doli, tani po vazhdoj me emisionet e tjera. Sukses. Por që... Super ideja, jo. Ide e këndshme. Shumë, shumë e bukur. Më jep knaqësi, sepse unë takoj fëmijët, shoqërohem me ata dhe njëkohësisht edhe miqtë për shembull që janë pjesë e estradës ose profesione të caktuara që unë kisha kohë ndoshta pa i parë, po ndaj edhe momente miqësie që kisha kohë pa i ndarë, sepse gjithë jemi tani me punë. Unë kam pregaditur një plan për ty sot. Ne nuk jemi vetëm shoqe. Sot? Mbas fotoshooting! Ma të vedhe mbas fotoshooting kam lënë gjë tjetër. Prit një sekund, mos më thua jo se do t'a gjejmë një zgjidhje. Unë jam... Prit një sekund, se... Unë tani po... Qiko, po më bërë dhurata, shok, dhurata surprizë. Dhurata në qipi duam. Po dëgjom. Sot unë kam bërë një plan për ty, sepse... Që janë të planit që... Më të gjënë dhe në fundë dhe pasta jam e sigur që nuk do më thua që. Kam bërë një plan... Unë jam e sigur që do të them jo. Jo, nuk do të lejtë më thua që jo, sepse ti sot në fakt nuk jesh shoqe imi, atë tamam. Ke ardhur të jesh edhe në rolin e një dadoje, a? Amazon. Do e shfrytëzoj unë këtë mundësi. Po mirë, ne do mbarojmë shpejt, sepse prindi që ka kërku që të jesh ti dadoja atyre, i erë të ka qef për vete, i dëgjo këngët e tua gjithan dhe i mati. Do të bëjmë një kombinim, por ka dy super quna, janë super energjik, dhe ne do kalojmë ca momente me ata, se unë ju kam premtuar që ti sot vjen... Po, Soni të lutë, mos më... E, të betosh, si bombon telefon. E di e dëgjoj, por... Në është ta provoj njerë se mund të ashtysh orarin. O, zemër, në... Pyte njerë. Po, si të... Ato i di... Dë më tënë, është lënë me fotograf, me make-up artist. E di e kuptoj, ti e kuruar je bërë shumë e bukur. Unë jam të tjera! Unë jam e sigur që ky luku që ti po dukesh tani nuk do të ndryshoj pas disa orësh që do t'jesh në shërbimin tim. Do ma shajnë mamin mi.
Jo, unë shpaj nga Marina në shpi. Le të shaj rëndësi ka që këta fëmija që sot do ti do kujdesesh. Po, unë dyshim për atë. Po, paktën ose të më kishe thënë më përpara. Po, e di pse nuk ta thash, se unë e dija që ti ke gjithkohës punë, ke projekte, ke gjëra dhe nuk do gjenim kur kohën e dur. Prandaj të mora thash pim një kafe shpejt e shpejt. Po shpejt e shpejt pra në 5, ikë unë. Po, thoni, aman, të lutem. Merë njerë, bëj një telefonat. Fillimisht bëj telefonatën. Ta provoj njerë se nuk i djetë. Jemi goca me fatne, na isim punët mbarë për herë. Shife njerë. Unë pres një përgjigje pozitive, soni të lutem. Se i kam e di si është dhe puna, unë i kam premtuar atyre kalamajve, se e dija që do të bindeshe me këtë insistimin tim. Unë e bëjnë, ratë parë, më se mas e veshë, shumë, unë jam me geta me fund. Ti e shumë mirë, jam me si... Së të dalin e mision, do të njerëzi që si pas ka shku kjo. Po s'ka që se gjithë plani ishte bërë që ne të surprizoni ty. Do me thënë unë edhe kur bërë... Mos të merroj publikun se të surprizoni mu. Po ti artiste je, si do që ti jesh ty njerëzit të kanë qef. Da, do gjem me fund lëkure. Po jo, mjo, se do, nuk i dihet, mbas edhe ata çunat janë veshur bukur. Unë ta tregoj, do më thë një gjë, çunat janë në dieni për çdo gjë, thjesht ti nuk e dije. Dhe ata çunat janë veshur, janë bërë shumë të bukur dhe do të vinë tani. Për mua më kishe thënë të parës. Ne, po unë e dija që ti do gjeja një arsye, sepse e di sa punë ke dhe impenjim gjatë gjithë ditës edhe tani me gocën që ke obligime. Do t'i thash për ti e ke fare, no? Do ta kompenzojmë. Do premtoj që do ma kthesh këtë gjë në një moment tjetër. Tani dëgjoj, kam dhe diçka, se sot jam plot surpriza. Sot jam plot surpriza. Çunat janë nisur që të vinë sepse e kishim lënë që takohemi këtu. Por para sa ata të arrinë, kemi dhe pak minuta ko, do të bëj dhe ca pyetje, të lutem, janë shumë të ëmbla. As nuk janë këtu çunat? Nuk janë, po vinë, derisa të bëjmë na atë intervistën bashkë, të kam përgatitur ca pyetje që ti. Sa pyetje janë, aman? Nuk do t'i them. Si numër? Nuk do t'i them. Jam po, jo përgjigjet, besoj. Jepi përgjigjet siç të doj them aty. Po, jo, po. E mbarojmë shpejt e shpejt. Jo, e di për çfarë, unë me shumë kënaqësi, domethënë nëse do ma kishe thënë do isha organizuar dhe vërtet kisha ardhur dhe mendoj palë. O soni, po ndonjëherë gjërat spontane janë më të bukra. Unë jam e sigur jo, ti do ta shijosh pa fund. Atë kam problem për gjithë stafin që më pret. Ti do të problem kam. Do të presin se ti je Soni. Dhe të presin. Jo, dhe ti do ta shijosh. Dëgjoj. Vetëm me shkujt i vjen me mbrit. E meritojnë ha ndonjëherë. Do ta shijosh pa fund këtë ditën. Ata çunat janë shumë të mirë, janë super energjik. Do të jetë sfidë për ty, sepse ti një gocë ke, je për kujdesur për gocën deri tani. Po si dihet se mos bëhesh gati dhe për një? Do na ta hypën pemër. Nuk, dëgjoj, është dhe sfidë për ty se bëhesh gati edhe për një çun, nuk i dihet jetës, ë? Ta provojmë një herë. Ore, po ta dija kisha bën çuna, unë isha stërvit një herë. Ku? Unë jam shumë me gocën time që i them një fjalë bindet. I kam gjetë të urtë, të mirë, nuk do të bëj nazë fare. Ta premtoj këtë gjë. Po çfarë do të bëjmë? Sa të vinë çuna do ta tregoj. Do nisim tani me atë intervistën. Unë kam një nipun në shtëpi. Soni, unë jam i urtë po. Unë më nuk do të pyes fare, thjesht do fillojmë tani me intervistën dhe bëu gati. Okej. Okay. Jemi bashkë, Soni. Je gati? Gati, Lola. Si do e përshkruaj e fëmirin tënde në Tropoj me një fjali? Shumë e bukur. Me natyrën e mrekullueshme me Tropojës, vetëm një fëmiri e lumtur mund të ishte edhe larg teknologjisë. Si të kanë thirrur me përgëdhelje kur ke qenë fëmi? Emri im në pashaport është Sonja, por duke qenë një natyrë çapkëne, ma ndryshuan pak, ma vun Soni. Në karakter, Ana ngjason më shumë si shqiptare apo italiane? Më ngjan mua. Këshilla më e shpesht që je panës? Të jetë me këmbë në tokë edhe të jetë shumë e guximshme. Ke ndonjë dëshirë apo projekt që të ka mbetur ende në sirtar? Është një projekt shumë i madh por që do realizohet. Versioni yt më i mirë? Ana. Versioni yt më i keq. Je versioni më i keq i imi si njeri. Emocionet më të forta, kur dhe për kë i ke përjetuar? Kur kam ndindur anën. A ke ndonjë peng ti, Soni? Peng po, kam. Normalisht vdekjen e babait. Baladat apo këngët ritmike? O, të dyja, sepse edhe i zotroj shumë mirë, punoj fort, kështu që pse jo, të dyja. Nëse do kthehe pas një ditë nga e shkuara, cila do ishte ajo?
një ditë me babain tim. Gjëja më me vlerë në jetën tënde? Familja, jam shumë e faqe që kam një familje mrekullueshme dhe jemi vërtet shumë të lidhur me njëri tjetrin. Si të përshkruajnë miqtë tuaj më të ngushtë? Me një fjali nuk mund të më përshkruajnë, ka shumë. Shtu që po e lëse do duhesh një 72 pyetje pastaj. Soni Malaj në krye të listës ka aktualisht familjen. Edhe vajzën anë. Pushim në det apo mal? Unë jam vajzë mali, kështu që normalisht më pëlqen më shumë në mal. Dashuri me shikim të parë apo prit të njihemi një herë? Kur kam qenë më vogël, ishte me shikim të parë, se kemi qenë më të padjellzuara, ndërsa tani duke u menduar shumë mirë edhe duke u njohur shumë mirë. Si do e përkufizoje showbizin shqiptar? Me qenë se jemi këtu te kafazi, shumë të planizuar edhe me shumë rrylla. Me kë flet më shpesh në telefon gjatë ditës? Me Mikeshën edhe bashkëpunëtorën ti me Ledja, hera fundit ka qenë 1:20. Për punë. Kënga që e ke kënduar mbi 100 herë? Mbi 200 herë! Jam e vogël lo! Dhe e fundit, kur do e publikosh një foto ose video me Anën në rrjetet sociale? Mendoj që kur Ana të bëhet 18 vjeç, do hap rrjetet e saj sociale dhe do publikoj ajo një foto me mua. Faleminderit Soni. Faleminderit Lola. Mua. Këngëtarja ime preferuar, si jemi? Si ka qënë? Këngët e Sonit kam 20 vjetë që i ndjekë. Si ke qënë? Ka sola Soni në Kërkove. Okej. Ja ku e ke? Si ke imë rëndi? Daen. Po ti? Kjo është Sudesi. Sudes. Mirë Soni, ti do t'i marrësh kalamaj, do t'naqë është t'akun. Ja, shef sa t'urt, janë të mirë, do t'i njosh, do lozni bashkë. Jeni gati që t'ikni se babi do ik mirë, Lola ishte zgjidhja e vetme që unë të shpëtonja. Për këtë punë tani që t'ju ndihmoj. Që t'ju fiks datën. Mirë, do takohemi pastaj. Paçim çuna, shkoni me Sonin. Paçim. I themi mirë paçim babi. Paçim. Babi paçim. E shqyqyr që më gjithë dhe Sonin, se unë do më fund do jemë me bashkëshorin time një 3 orë të lirë. Ta shijosh ti ditën, unë Sonit i kam thënë që do ta shijoj pa fund edhe ajo pjesën me kalamaj që janë të urtë. Sonit do ketë shumë probleme me ato fëmijë se janë shumë të prapë. Jam e sigur që do t'ja dalë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Ju takoj më vonë. Ca. Ju vim njerë këtu të tre? Da e li pare? Vër njerë këmba të? Opa. Opa. Kam bajon këta? Si do hybi unë këtu tani? Kam frikë. Ja, nëse pëjdojtë. Shiko, a ti bujon, pëse nuk ullësh këtu Sudejs? Edhe unë? A, shtu edhe balansoni? Në rrinës. E gjë. Sigurës. Oh. Dhe, s'nukë, po unë jam suar me gocën time, nga që nësiru këtu edhe... Unë ka shparë. Po, të përqe këto, a ty papa? A, të përqe më shumë ajo? Po, do në i typin më aty? Ja, jo, me litarë, prit ju një sekundë. Prit një sekundë. Bravo! Ti që ka shumë i fort. Bravo! Do t'a përvosh ti? Në gafi se do përvosh. E lave që t'ajla mamë se do i... Jo, s'ke përdu e dhura, të s'ke hrive shatë ti. E lërë dhe dhura, ti do t'i bje me kokë. Ne, s'ma bje dhe me kokë. Okej. Adeli, pëse të rëshu? Ti do në pëndinoj hapa, sot.
I vetë Lali. Bravo të shkokën. Bravo. Okej. Do zbrisësh këtë ja ande këtë. Do zbrit Lali di pa. I kërcen dhe këndon? E ka një pjano në shpi, po sërë se vajdalizëm shumë. Po më bëj një kërcim ti, të të ndjekun. Zgërdhej shumë. Mi e këndo ti të kërcej unë. Asë për këmë janë fekë zdi. Po ti? Të qërë këse, se këmë shë shkohë, unë e asë i gjusë ka. Se bëshu. Sebas. Po ti ku ka kongët? Ku i ka? Unë ti ke pesë kongët. Si kongët më nisi? Si kongët më? Ti do të shtë pesat mos i lë këtyre. Ti e më ndon ti. E ka harruar vetë si në gjoj. Nuk e më pse përmend. Si në gjoj ti re? Jo këtë. Këndoj një këngë tironce. Këngë tironce, tani ka shumë këngë tironce. Po, U bubu si boka kyes, pas ka pa dy një me syë. U bubu si boka kyes, pas ka pa dy një me syë. Jarë na jane, lala të ka gjan aman aman. Jarë na jane, lala të ka gjan. Pse rrja shumë? Unë normalisht duhet me kërcy juve të ashtë. Unë gjithë kë. Ka këtetari, unë gjithë asë desë. Gjithë mundet atë. I të gjoni këngët popullore juve në iherë? Ke shkuar në dasën ti dajt? Unë? Ha? Unë s'moj me ndërë të ashe. Ti më një të ditit? Me një ditit? Kur do ikash? Me një puzzle. Kur do ikim? Te puzzle-at? Ku ti gjejmë puzzle-at? Në kam unë. Ti ke marrë puzzle-at me vete? Po. Kush është më i fort nga ju? Ti? Hajde. Shumim plako, hajde. Hajde dhe të shumim mirë. Hej, unë më vërë Legos. Lula, lula. Të mpinduar. Të mpinduar. Po ti, pëse sa të neve që konim të merni? Po ti kishe të qejur. Si do i hapim të tani? Të duhet formohen, se unë nuk e di. Unë e di se formohen. Pa të imë të gratuar të njerë që. Okej. Bishë, po ju ndërtoni një se tip qytetit, do më thasë. Jo, se ti klap zoologjik. Klap zoologjik? Po. Po kjo nuk duhet jetë këtu? Së di, kjo, pa, kjo mjeshtre. Kjo mjeshtre? Ti mërë mjeshtre. Ja, për një mjeshtre, në ku të avim këta mjeshtre? Mjeshtre, ku të avim këta? Ja, unë si mami. Mami jo, të përshokë. Qaj një qikë bërë. Ja me ndu. U mendove që në takim, që kur në rrugë. Që në rrugë. Që në rrugë, që kur në pejë mendove. A mund t'jitë kjo mami? Je, së bojtë. Mere këte e ke falas ta jatë. Po mirë, në qofë se marrë të falas. Ti vjen me ullje qmimi? Qa? Në qofë se këte e marrë falas. E shesim të 2500 lekë. Ti më vjen me ullje qmimi. Jo, këte e shesht 1000 lekëm, që ta mosh. Jo, këtu vjen falas. Ti do me të nuk... Për të bërë lu mami jatë, jo? Se bëjt rrë. Ti ke ndo një shok të ngusho se shoqe? Shoqe, ke shoqe? Po të gjejë në shoqe më. Ska më. Ske shkuar në kupësht? Jeni. Njef ndo një gocë këshu? E marova një. Ja, pëtë mjeshtre. Mjeshtre? Se veç mu të më pysje. Ja, unë po të pysë ty. Unë e pysje ty. E po unë zbona e. Që si bërë? Po ti student? Ke shok ose shoqe? Bërë. Këke? Kam i shok ngusht. Si ka emri? Roje. Roje. Rërë fisa njështë ma. A. Më thoshaj shokë mërë. Po duhet tjetë këshu tak një stretë si puna jo dhe jo fisa njështë. Jo, në si jam në stretë dhe jërë fisa njështë dhe... Parë. Aji, zdi si da të që ka bojë? Ha, që ka bojë. Lerë mos e themi të shë, lerë mos e themi. Ma mu që ka bohën, nuk e themi të shë. A dirës, pas taj. Po, shu që ke? Ti, ty e morën vesh që s'ke, pse nëse shpratë të vetja. Po, ndoshta. E, ndoshta. Si ka e mërën? Apo mos e themi? Mos e themi? Ose dhe sot, po pojme nuk e ki, unë njërë sot dhe ndoshta, kësë ka? Kësë ndoshta?
Më po, po të mund ta ketë edhe ti se di për shembull, ha. Si se di unë kë më thon gjithë vërtetë atë. Ti unë. Po ti e ke makinën çfarë të lë dorën ti tanika? Si s'kam me makinë erdha unë. Kam me një Cooper. Po çfarë? Do ikim tani. Po ti sikur të na ndihmoje që të vinim më shpejt, ikim. Ja, çu. Po të punë në grup. E shikon që sola. Mendoj që do cilja. Ja ku i ke tani. Mos! Fitut! Fituam ne të dy. 39 pik ne të dy, sudesin 16. Do ikim tani atje? Unë se kam përbuar asë njerë këtë sudesi. 15 herë, që nge profesionist, e ke gjithë tonë. Jemi këtu? Ku dhe do se? Prit. Prit një sekundë. Ok. Ok. Do lozë është e për mua. Gati. Po po që ka me ujnë me përtekë? Apo nuk do të plosim më. Ikim ham hamburger? Ikim ham hamburger. Today's? Hajde, hajde, ikim se edhe bajti bon kare. Hajde, ikim bashkë. Patate të skuqura edhe hamburger. Po ka edhe unë këtu ku më shkoj njerë, se e përrusi i sunë. Po ti? Po si, vetë mund të hamburger. Qapë? Mirë, okej, dy kokë shapule. Unë po marë hamburger, okej? Dy kokë shapule me gjithë kukullë. Taraaa, ju gjeta! Po mua po prisni! Ty ty! Soni kjo është për ty. Kosha pule kush do? Të dy qëllat. Të dy? Pa. Do të asil dhe ty, do të shkoj ta marrë. Erdha. Super. Edhe tjetra erdhi. Bravo. Po një sekund, një sekund se kam gatruar diçka. Se e dhja që djali do në të burger, ndërsa ti do e kosha pule. Aj. Po, këshua, doje burger ti? Jo, jo, unë e dhja që burger, këshu më thanë. Po, më sa kumë të si. Nuk e do, do kosh apule. A, nuk e mirë, ta ndroj me sonin. Të bëra njoj. Kjo është për ty. A manë, se vdish gjithë kohës, dua kosh apule, nuk ka, nuk ka. Ka shimi do kosh atë e pulës ti. Zbën kompromis fare. Dhe e lu, këna që për sonin. Kush do, një datë si soni, kush nuk do e donte? Do e marim dhe nesër. Soni do në avish dhe nesër. Mirë, hani gjitën ta shihni dhe shijojeni. Tani, i ke duar dhe pis. Ta shido? Në i ke të nëjë të njëri. Do ju të në duar? Da të në të mirë këtë punë. Qartë më nuk po të dhjetë goja të? Dael!
Dael! Shkova të kampanit për taj vetën, nuk isha aty. E bëm që shtu e shilviz, se neve e kishim edhe këtu për bakë, në asë të pashë ndoli. Sa që më duhet marrën të telefon. Kujo të kishë parë në më të kalonë, dhe... Da e di kutë në gjertë atje, edhe mos lëviz më. Kujo e jam pas kamerë. Qa loj, nuk është loj kjo. Qa është kjo një? Ku i gjeta? Ku e morë? Po për dominon shkollë të bëndove ka i shumë. Na bërë me rakë. A, ta shite, lëre se të di, më ke bëka që me rakë, nuk luaj me të. Bëne? Si? Po për që të luar të luar të. Pa te, po luar të luar. Mos ikë, mos me ikë ma. Mos me ikë ma. Ska mo i gjokë. Kush e mësua këtë dominon? Brazili Plejgjve. Brazili Plejgjve? Ke ndo një gjysh? Një gjysh, njo? Kam të një bajë të... Dhe kam të bëjë të përse ditë që kam të bëjë që. Kërë e këtu të mjetëm të kalanën, të të duas merë. Këtë duash ti? Morë, mos ke ngrënë gjahë për në një. Jo. Se mos më ka, mos më ka ngrënë ajo që më ka silë. A, dhe po që tjetër. Ti s'kishë këtë në haje? Haje, në haje. E ke ngrënë? Jo. S'po më duke shumë pindës, po? Hajde, ku do vej? Shqip t'i kura. Ha, shokin burët. Po, ti arre me... Kusha odi këta ti odi? Po. Veç. Rit, ma, që shkë presion që më bënjë këshu. Ashtë. Ha. Domi. Domino. Po, ti pëse e tre gobe, gure. Domino. Bravo. Qike. Irra unë. Së më baroni, ja? U knaqët? U knaqët, me kështë nga këtë për një. Na mundi, da i një. Sa da do e mirë, Soni? Së ha do, po ti ke lozur, pra ndaj së ha shdo. Se bërë gjithë të lojt, me gjitha të kush doli fitues nga jo. Ti fitove? E dhia. Që tani unë besoj Sonin do t'a liroj, me kemi lojt pa. Ishi të mirë apo? Shumë të mirë. Si ado, të mirë. Fantastik. Nuk të kanë zhgënjyre. Jo. Për kundra zi. Do të amari me vetët e shpia. Sa kusha pulle do hashti? Sa të sop do? Gjitha këto, do t'i marim me vetët, se ka ardhur babi dhe përna prejt jashtë. Do ikim. Andi, ke ardhur? Bandi! Ja, jam quna, ti kishë në duar shëndoshe mirë. A ju lodhën, ju mërzitë? Jo për të mërzitë, jo, po për të lodhër, do më dhëmë kur mos kemë palestër, po të marrë qumë në atë të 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 shumë, të ishte këtë në formë. Po i qumë atë të kanë fantastikë. Ju knashët? E shruaj. Qëtësi, a? Pak mirë. Soni falimderit. Falimderit. Unë knashëa shumë me qumë atë janë quna të mrekullu e shumë. Shumë falimderit. Toke. Edhe me mua, do të akohemi prapë. Mirë pashim. Mirë pashim.
Arritëm pra dhe tek fundi, ky pra ishte epizodi sotëm. Kaluam një ditë të bukur me të qeshura e plot të papritura. Ishte Soni Malaj në rolin e një dadoje dhe unë, Julia Takim, të dielën tjetër.